Dy të ftuar në një dasëm duke përfshirë një gjyshe u shtrua në spital pasi disa ëmbëlsira ishin të mbushura me drogë. Gjyshja e cila ka zgjedhur të mbetet anonime ka qenë pandjenja për 12 orë pasi konsumoi ushqimin, ndërsa personi tjetër u dërgua me urgjencë në spital. Dasma në fjalë u zhvillua në Turkaj dhe gjithçka po shkonte mirë derisa u hëngrën ëmbëlsira të cilat kishin bërë me kanabis. Pas kësaj e gjithë dita u kthye në kaos. Në mes të dasmës dhe pritjes në tavolin vendoseshin në mënyrë të rastësishme cupcakes, të cilat përmbanin drogë. Sikur ta dija nuk do ta kisha prekur kur një të tillë. Gjithçka ndodhi shumë papritur, tha gjyshja. Personi që ishte përgjegjës mendohet se është larguar nga vendi i ngjarjes pasi ka kryer krimin, duke vënuar pritjen e dasmës. Pritja u zhvillua vetëm pasi u dha lajmi se dy të ftuarit ishin stabilizuar dhe ishin në rregull. Në fund, pavarësisht se është thirrur policia, nuk është ngritur asnjë rast për mungesë provash.